dhe kemi leadership. Pavarësisht të gjitha këtyre. Do thotë që është diplomat. Pavarësisht të gjitha karriere dhe ka etik. Po ti e do shumë, unë e do njëri se do tash çon si ka, unë nuk e di këtë, unë do merrem me këtë keqëfti. Unë smar guximin tani mund të them, unë tani po them, unë tani diplomat e karrierës të një nga diplomatisë kryesore në botë. Po më mos e merr ti guximin çat bëj tani, unë po them këtë që çasja e Partisë Demokratike ndaj Shteteve të Bashkuara, edhe sot, edhe dje, edhe nesër është po e njëjta, që nuk ka Shqipëri të lirë pa SBA. Që nuk ka Kosovë të lirë pa SBA. Po në pushtet vjet pa SBA. Urdhrop. Vjet në pushtet pa SBA. Në pushtet ne do vim dhe do vim me SBA. Sepse po kjo është kontradikt. Jo, s'është kontradikt fare o zotëri. Është e qartë fare. O zotëri, ju më vjen shumë keq se ju edhe duhet jeni më të informuar se mua se keni për shkak profesionit. Po janë më të ndarë sot e djathta me majtë në Amerikë se sa janë këtu. Tu i keni shpresat ju te. Se sa janë këtu. Kemi kontradiktin të madh. Kemi shpresat, kemi shpresat të triumfit. Nuk jam me një parti atje. Do të thosh zotëri, nuk jam me një parti, unë jam në shtetin e Bashkuar të Amerikës. Kjo është shpresa. Sa na përgjigje? Do të përgjigje edhe nga zoti Ibrahim Llari për Kjo është presa se u stërzjate e klerit. Kjo është presa tek triumfi i Trumpit. Kjo është presa tek ka kaluar. Do të them vetëm me një fjalë dhe mund ta marr fjalën në zonë Ibrahim Llari. Kjo është presa, kjo është presa te Trumpi e mori një herë më qaf Partinë Demokratike kur në 2016-ën po themi Edi Rama bëri po themi një lapsus deri diku diplomatik. Ku tha që zoti mos e dhënë që Donald Trumpit bëhet president dhe Lulzim Basha asako nxitoi që të bënte foto me Trumpin se kjo mendoj se kjo do i sillte fitore në 2017. Asgjë nuk i solli. Kështu që jo, po nuk mund të thot fjalë që si thash unë. Kush të tha ty? E gabuar dhe pa bazuar. Kush të kjo është mashtrim? Zoti Rama ka kohë. Kush të tha ty? Edhe me kampin Republikan të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe gjitha jo problematikë që ka patur në të kaluarën me zotin Trump është sheshuar. Në fakt ka filluar me lëvdatat për Trumpin, po për tek saj, se dolëm nga biseda fare. Jo, pritë se do kthehem përgjigjen një herë. E para. Asë njërin nuk ju tha të dy personave këtu që ne kemi shpresën të në Trumpi. Unë ju thash, kjo është një çështje e te kaluar. Sepse kjo çështje që është e kaluar, prova dhe fakti i kësaj, po si e është kaluar pra. Po është kjo frymë protesta. Nuk ju begenisi fare Blinken i. Po jo nuk është problemi im, atë duhet ta shpjegoj ai se si nuk është vetëm sekretar shteti se nuk është i pari ai që vjen këtu, është i gjashti. Tu ka ardhur numri 1. Po pra të tjerët e kanë takuar. Tu ka ardhur numri 1 i shtetit amerikan, jo numri 2. Dhe ka takuar Sali Berishën dhe ka takuar dhe opozitën, si çdo sekretar shteti. Ai është problemi atij që pse se ka takuar opozitën, se është vendime individuale, është era e parë që një sekretar shteti nuk shkon të flasin në parlament. Është era e parë që një sekretar shteti nuk takon asnjë përfaqësues të opozitës. Çdo një sekretar shteti magjeti mora në histori të botës, çdo një sekretar shteti që takon kryetarin e bashkisë, mund të kërkohet të takosh dikush në shkallë kjo. Ku është parë ndonjëherë që sekretari i shtetit mund të takojë kryetarin e bashkisë?